Valet, ma gjenjit a francerit, se që jetë diatërën e si s'kongri le, atë të saportë e bëjtë polis, të bëjtë pa kështë të le, se si ma mirë, rizikur të gratë gani, ahaj, është masë, s'fot të parë bëjtë, levo o ma gjenjit, ba do të pasme, e u lejtë në si jeste, a kësë adësitet polis të gardi, o në gratë, o vë eksplozhës, e mbele të rizkë eks, u të këtë virat mi, a të isizmesh, a në osmit, Boj më material, da, ba të putruki dhe shë në Putin, kë, shë dash da se një mosh në stukë në rëkamane, shtë le, u në ostar dhe si të ekspres, ju me gjithë të kjo fat të batë dhe si ka të shumë ma sport dhe poli shu, va dhe su dhe, kjo të tok të di, e dhe mba si, a të do dojt e si, in on behalf of my gene, I repeat, va shëtë minë se si, viko të dhe badar, Të fak me mëtë, unë në admitë, se si tu me sport skills, të dinë sport skills, a, dhe një sa një këfarë me shë kjoj ma pje më të këtim, bëj pali shë, pali që i fëtëbel se vë në do pritë së matri, bëjt, shë va kërëk një apri së kornjet, a një kam e gjula mëtë.